Me njëherë atje me pamë të drejtë për drejta se çfarë ndodh aty, sikurse pam Erin Saljani është larguar nga selia e Partisë Demokratike në orën 17, ishte kishte qarkulluar lajmin se zoti Saljani do të vendorzohej, megjithatë kanë kaluar gati 30 minuta, ka patur një shtyrje nga ky orar, zoti Saljani tashmë me automjet po vjen drejt selisë së Partisë Demokratike, drejt policisë së Tiranës. Ndjes, diçka të tilla po hoj dhe vetë para medjave në raportimin në daljen e tij të fundit para selisë së Partisë Demokratike, teksa tha se grupi parlamentar respektoi vendimin që unë kisha marrë një ditë më parë, madje që e kisha thënë një ditë më parë pas ju mor edhe vendimi i gjykatës apelit që unë do të përballem vetë, do ta bëj betejën time opozitare edhe nga burgu. Dhe ishte një vendim pastaj unanim në respekt të asaj se çfarë unë kisha deklaruar. Një mbështetje nga ana e të gjithë kolegëve demokrat, ka thënë ndër të tjera Saljani, i cili ka falendëruar kryesisht mediat për gjithë punën, durimin që kanë treguar për gjatë, por dhe për cilën e lajmeve përsa i përket çështjes së tij. Dhe tashmë këto janë pamjet e drejtë për drejta nga drejtoria e policisë së Tiranës. Shohim qytetar, mes tyre mund të jenë edhe mbështetës të zotit Saljani. Atëre, për më shumë kam Armand Barami dhe njëherë, mandi pritet tashmë dhe ardhja e Ervin Saljanit, i cili pak pa disa minuta më parë la selin e Partisë Demokratike për të drejtuar tek drejtoria e policisë. Çfarë po ndodh aty? Po, Bruna, jemi në qastet e fundit, për para se automjeti në bordin e cilit ndodhet Ervin Saljani, i cili është njësur pak minuta më parë nga selia e Partisë Demokratike, të mbëri këtu në rrugën para godinës së drejtorisë vendore të policisë Tiranë, ku po pritet në fakt edhe nga mbështetës të cilët ndryshe nga lidhja e para pak minutave që bëm së bashku, janë më të shumtë në numër tashmë, në grumbullin e njerëzve është shtuar ndjeshëm, ndërkohë që nga çasti në çast pritet, me sa duket kam rritur automjetin në cilin po vjen zoti Saljani dhe kjo përbën tashmë janë minutat e fundit, Bruna, duhet thënë minutat e fundit të lirisë së Ervin Saljanit, i cili tashmë me futjen e tij, nëse do të ketë një fjalë sërish edhe në këtë ambient për mikrofonet e medjave dhe më pas me futjen e tij në ambientet e drejtorisë policisë, do të ekzekutohet vendimi i gjykatës dhe nuk do të jetë më një njerëz i lirë, por një njerëz që do të vuajë një dënim me burg të dhënë ndaj tij. Atëre, kamerat kanë fiksuar dhe automjetin me të cilin ka ardhur deri këtu Ervin Saljani te drejtoria e policisë së Tiranës. Një interes i shtuar i gazetarëve, të shojmë nëse do të ketë një tjetër fjalë nga ana e zotit Saljani. Dërsi o të shkojnë dhe në vend. Mos e vëjnë partë, mos e vëjnë në jenë, mos e vëjnë partinë. Mos e vëjnë të rëpërë, mos e vëjnë të rëpërë. Mos e vëjnë të rëpërë, mos e vëjnë të rëpërë. Jo, obinë, obinë. Dërë, se s'ka gjatë vënd, ta e në të dopë. Ta e të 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 Një betej që nuk përfundon, nuk është një betej e lehtë. Mos u dërzo kur. Sa ke? Ora, ora, ora.